Se çka ka me nejt Nikol, o vlla? Nikol jep ngjyrë më të bukur shtëpisë se ky. Normal. Po. Personi i parë. Po. Tani ke ke për. E çfarë keqi ka me për Tash kisha pi sulmoja. Fal, fal. Çfarë keqi ka me për? Mos vaj tash të kujtu mi sulmu këta? Atëre, përfundimisht. Tash të kujtu? Atëre, Pse si sulmoj dëgjoj këtu tash. Pse nuk i sulmoj atëherë? Pse nuk i sulmoj? A do me fol apo? Pse? Po përgjigju, pse nuk i sulmoj atëherë? A ta mbaroj? Pse? Në më po të pyet respektoj. Pse? Pyetjen. Hajde pyet, për Pse nuk i sulmojsh atëherë kur të ofendojke? Po, Me Rogert, po, me mirë, pse? O drejtues, Pse? Përgjigju, pse? Duro, duro. Pse nuk pse nuk i sulmojshe? Përgjigju. Jo, s'ka gati. Pse Jo, vazhdo, vazhdo. Pse? Po, o, më, po, prit pra, a flas. Pse? A flas. Hajde. Bravo. Pse nuk i sulmojshe atëherë kur i sulmojsha unë edhe krejt? Hajde, hajde, vazhdo. Përgjigju. Unal. Dale. A të flas. Fol. Atëre. Po të flasun ty, pse nuk e kam sulmuar atë djalin? Ai djali aty. A do mend, ai e je interesuar tani gjë? Se mali të Mali. Ai djali kur ka ardhur ka thonë që un kam hyrë në këtë lojë dhe duhet të ta fitoj si, të dal me fitoren e Pirros, të lej çdo lloj gjoje. Unë atë zotrin e futa Kllap në kllapi dhe gjithë publiku e ka pa ça zemre kam unë, atë ordinerin aty kam nimu, sepse gjithë gjithë shpia ju hedh n'fyt dhe isha i vetmi unë që i shkoja e ndihmoja për këtë gjë. Prit, a do me nigju apo do me pse? S'është tu fol sen. Po pse, shoku që është gati me fol. E shefti, po e shefti, po. Kupton? Vazhdo, vazhdo. Dhe e dyta, dhe e dyta, dhe e dyta. Masi e pashte, ai filloi duke më trajtu, me trajtu atë mirësinë time, siç po e trajton sot çdo njeri këtu dhe siç po trajton edhe Rogertën. Dhe unë prapë e lash për të fut për të fut në, në rrjetën time si peshk që është dhe si ordiner që është dhe pastaj thash ike, ta shit, ta prit, prit, jam këtu unë apo O, zot, o, zot, o zotri, jam këtu dhe e treta nëse, nëse ti qan hallin tim, qaj hallin tat boj rri me Senaldon aty shif ato videot e pista që dolën aty ku je që e pe ti kështu Pista, në shikim, në shikim, që këqyra kush ulet këtu. Po, po, O Artan, apo do me fol për temën që kam të fol, apo do me fol për një temë tjetër? Marova! O Artan, ti e ka përkrasi i parë i Rogertit po, këto vrara. Jo, jo, Përkrasi i parë, personi i parë që e ke përkra Rogertin, o, je ti, okej? Personi i parë. Edhe mas kejt aty në që ka ndodhur në arenë, e ke përkra Rogertin, okej? E ke përkra. Edhe ka shku javë të tana që të kum thonë, ej, pse më përkra Rogertin? Pse pje për shumë Rogertin? Pse ke pas frikë, je kon tuc. Ti je tuc, o Ti je tuc. Sa tuc. Ti je ka të frynera. Mali thoshte e ka figaj. Ti je ka të frynera je. Malin e ka fig thoshte. Po mal. Mali. Ka të frynera je, ka të frynera je, o njeri, ka të frynera. Okej? Po. S'ki qëndrim, nëse është një person këtu pa qëndrim je ti. Po s'të lej më fol. Pikë qëndrimi s'ki. Pikë qëndrimi s'ki. Kur ma s'ke pas edhe kur s'ke me pas. Shkoj je ti edhe ja. Sot këtë moment. Okej? Sot këtë moment. Tash ça, të kujtu me sulmu Rogertin? Këto sot sulmu tash me me sulmu Rogertin? Sot në këtë moment. Shtëpia ka halle shumë. Një nga ato halle